GJKKO ka dënuar me 3 vite heqje lirie ish-kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla dhe për shkak të gjykimit të shkurtuar zbret në 2 vite burg. Alla akuzohet për shpërdorim detyre, shkelje të barazisë në tendera dhe falsifikim të dokumenteve. Ish nën kryetarja e Bashkisë Enkelejda Lleshit, Rubin Kola, Arsen Gjoka e Kujtim Zogu, Leonard Daci dhe Dali Gazidedja janë liruar me kusht. Sakaq Erion Isaku dënohet me 2 vite burg, Rasim Daci me 1 vit e 8 muaj burg dhe me 1 vit e 4 muaj burg Aqif Konesha. Lefter Alla u mor si i pandehur për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre, konkretisht për abuzim në një tender me vlerë 3 milion euro për ndërtimin e rrjetit furnizimit dhe rrjetit shpërndarës ujësjellësi. Ish-kryebashkiaku së bashku me zyrtar të tjerë të bashkisë dhe antar të komisionit të vlerësimit të ofertave favorizua në gar Aqif Koneshën, një person i afërt i Allës. Ndaj kryebashkiakut Alla rëndojnë akuzat për veprat penale, shkelje e barazisë, pjesëmarrjes në tendera apo ankante publike dhe shpërdorim i detyrës.